Sot ndodhem këtu, në Margëlliq, nga fshatrat më të vjetra të Çamërisë. Një vend që dikur është folur shqip me zakonet dhe këngët e të parëve tan. Por sot mbart një emër tjetër, Margariti. Një përpjekje kjo për të fshehur të shkuar. Çamëria është një plagë e pambyllur e kombit ton. Është një dhimbje e trashëguar brez pas brezi që nuk kërkon hakmarrje, por drejtësi. Është historia e masakrave, e dëbimit me dhunë, e djegjeve të shtëpive. Po megjithatë është një histori njerëzore që politika shqiptare ka zgjedhur ta mbulojë. Sot nuk duam të flasim për Çamërinë, as në parlament, as në tekstet shkollore dhe as në tryeza diplomatike. E kanë heshtur si të ishte turp, kur në të vërtetë është një borxh. Por ka ardhur koha që brezat e rinj të mësojnë jo vetëm se ku është Çamëria, por çfarë i ndodhi, pse ndodhi dhe pse nuk u kërkua kurrë drejtësi. Sa të ketë shqiptarë që e duan të vërtetën, Çamëria nuk do harrohet. Sa të ketë zë që flet shqip, kjo tokë do kërkojë drejtësi. Unë jam rritur nga i nën Çame dhe më shumë se fjalët e kam ndier Çamërinë me shpirt. Gjyshi im që iku nga këto troje me zemër të thyer më la vetëm një amanet. E vlati im shkon në Çamëri dhe mos rresht kurrë së foluri për të. Dhe sot unë dua t'i them, preu i qetë gjysh, sepse unë jam këtu në Çamërinë tonë të bukur.